Avioni plot me vipa për ditëlindjen e 50 të njeriut më të pasur në Shqipëri. Njeriu më i pasur në Shqipëri ka festuar 50 vjetorin e lindjes së tij. Bëhet fjalë për Samir Manen, i cili ditën e sotme duket se ka zgjedhur të festojë ditëlindjen e tij të 50 larg vendit të tij. Biznesmeni i njohur ka mbledhur të gjithë miqtë e tij dhe me një avion privat janë nisur dje për në Stamboll, të Turqisë, ku dhe do të festohet për ditëlindjen e Manes. Siç shihet edhe në foto, të ftuar kanë qenë familja Frangaj, familja Fevziu, Ermal Mamaqi, familja Hoxha, Agim Zeqo, Enada At Nikolla, Nora Gega, Grigor Joti, Renis Tërshana e të tjerë biznesmen në Tiranë.